Planifikimi i masave për përballimin e emergjencave civile nga institucionet në varësi të Ministrisë së Transporteve dhe Infrastrukturës ka bërë sot bashkë një takim në Gjirokastër. Përfaqësues të shtabit të emergjencave civile në bashki, si dhe përfaqësues të firmave nën kontraktore, autoritetin rrugor në Gjirokastër, si dhe me pjesëmarrjen e Vasil Premçit, shefi të zyrës së emergjencave civile në Ministrinë e Transportit. Qëllimi i këtij takimi ka qenë zbatimi i një plani real në terren për përballimin e situatave që mund të krijohen në vendin tonë. Takimi me punonjësit dhe strukturat e drejtorisë rajonit të Gjirokastrës bëhet në bazë të planit kombëtar të emergjencave, përballimit të emergjencave të Ministrisë së Transportit dhe Infrastrukturës. Qëllimi është hartimi i plani real për përballimin e emergjencave civile të dimrit dhe gjatë vitit. Fillimisht ministria organizon me të gjithë drejtuesit kryesor të strukturave të emergjencave në janar, ku merren direktivat nga qeveria, nga ministri dhe hartohet një plan real. Ndërkaq, është para nevojshme që të shkojë deri në terren, deri aty ku përballohen fatkesit, pra e llojit që mulon ministria, siç është për shembull rrisjet dhe fatkesit në rrugë dhe mirëmbajtja e tyre për sigurimin e kalimit, për rritjen e një koeficienti më të lartë të sigurisë në rrugë. Nuk kam ndonjë ndarje, janë të gjitha në politikat tona janë të rëndësishme, si Veriu, Vermoshi, ashtu dhe Gjirokastra. Flasim teknikisht, pra kanë të njëjtat kërkesa, tash është zbritur te kontraktorët, ne mund të themi që si vjet ka do të ketë ndryshime të mëdha dhe edhe në lidhje me sigurinë rrugore, sepse 1/3 nga 3900 e ca afërsisht kilometra rrugë të klasit parë primare, 1/3 e ka marr Banka Botërore në bashkëpunim me qeverinë shqiptare. Gjë që do të kërkojë një shërbim më strukturor, më eficient për mirëmbajtjen e rrugëve. Po ndërkaq ne nuk lëmë pas dore dhe firmat kontraktore që ministri i ka vlerësuar jashtëzakonisht edhe këshillit ministrave, edhe unë sot usolla dhe përshëndetje ministrin vlerësimin e tij për punën e bërë të kontraktorëve kudo në gjithë Shqipërinë, që dimri mjaft i egër me veçoritë përkatëse u përballua, mjaft mirë fakti është që u shmangën fatkesit humbja jetës njerëzore e mjeteve, edhe pati probleme dhe ne pikërisht për këto po mbledhemi që problemet të evidentojmë dhe të marrim masa për t'i eliminuar, për t'i reduktuar, për të reduktuar, për zvogëluar rrisjet. Kërkesat në rang kombëtar janë po të njëjta, nga ku evidentohet se duhet të ketë më tepër impenjim në mirëmbajtjen e segmenteve rrugore. Ndërsa sa i përket menaxhimit të situatave që janë shënuar në Gjirokastër, Premçi ka vlerësuar punën e bërë nga ana e shtabit të emergjencave civile në bashki gjatë këtij së dimrit. Por përballimin me sukses të situatave të krijuara është angazhuar dhe autoriteti rrugor, i cili në bashkërendim me shtabin e emergjencave civile kanë bërë të mundur shmangjen e parandalimin e tragjedive.